përshëndetje të dashur nxënës. Unë jam Hava Kelmendi, mësimdhënëse e matematikës. Sot për ju kam përgatitur një sinë mësimore, rrumbullakimi i numrave natyror. Ju do të mësoni të rrumbullakoni numrat natyror. Këtë njësi e gjeni në librin Matematika 6, faqe 12. Në shumë raste në jetën e përditshme, na nevojitet vetëm për afërsisht të tregojmë sasinë e një grumbulli të gjërave. Shembulli i tillë është dialogu i më poshtëm mes dy shoqesh që janë Sara dhe Arbana. Sara pyet Arbanën: "Sa nxënës ka shkolla juaj?" Arbana i përgjigjet: "Shkolla jonë ka afërsisht 2000 nxënës." Sara: "A janë saktësisht 2000 nxënës?" Arbana: "Jo, rreth 1900. Sara: "A janë saktësisht 1900 nxënës?" Arbana: "Jo, rreth 1860. "A mund të më tregosh saktë sa nxënës ka shkolla juaj?" e pyeti Sara për herë të fundit Arbanën. Ajo u përgjigj: "Po, ka 1863 nxënës." Vetëm numri i fundit paraqet saktësisht numrin e nxënësve të shkollës. Të tri vlerësimet tjera janë versione të rrumbullakimit të numrit të sakt, por kanë shkallë të ndryshme preciziteti. Saktësinë më të madhe ka numri 1860, kurse më të voglën numri 2000. Këtu është i shënuar simboli i rrumbullakimit, që lexohet afërsisht. 1863 afërsisht 1860. 1863 afërsisht 1900. 1863 afërsisht 2000. Raste të tjera të rrumbullakimit janë: sa metra larg është marketi nga shtëpia juaj? Sa ditë janë deri te ditëlindja jote? Për të treguar largësinë e marketit, sigurisht ju do të jepni një numër të përafërt me metra apo kilometra. Një mundësi e përgjigjes është 100 metra është larg marketi nga shtëpia ime. Do të thotë, neve nuk na duhet këtu shumë saktësi e madhe, pa e matur fare e tregojmë largësinë afërsisht. Sa ditë janë deri te ditëlindja jote? Ne kur përgjigjemi në këtë pytje, nuk mundohemi mi logarit dit, por e themi një numër të përafërt, më shpesh duke i numruar muajt. Sepse nuk na duhet shumë precizitet me këtë rast, po një përgjigje përafërt. Shembull, të rrumbullakohen në dhjetëshën më të afërt numrat natyror, 16 dhe 33. Këta numra po i paraqesim në boshtin numerik dhe i analizojmë figurat. Numri 16 ndodhet ndërmjet dhjetëshës së parë dhe të dytë, do të ndërmjet numri 10 dhe 20. Largësia e numri 16 nga numri 10 është 6 njësi, kurse largësia nga numri 20 e po këti numri është 4 njësi. Prandaj,
Me qenë se numri 16 është më afër numrit 20 se sa numrit 10, këtë numër e rrumbullakojmë në 20. Do të thotë, 16 është afërsisht 20. Po ashtu, numrin 33 e vendosim në drejtën numerike, 3 njësi djathtas numrit 30 dhe 7 njësi majtas numrit 40. Duke e parë se ky numër, pra numri 33, është më afër numrit 30, atëherë rrumbullakimi i tij është 33 afërsisht 30. Shembull, rrumbullakoni në 10-ën e parë më të afërt numrat 137 dhe 132. Ju të dashur nëzës, ndoshta i keni rrumbullakuar edhe duke i vendosur në drejtën numerike, por unë këtu kam përdor edhe një mënyrë tjetër për t'ju sqaruar më mirë. 137 është ndërmjet 130 dhe 140. Njësojmë diferencën 137 me 130 që është 7 dhe diferencën 140 me 137 që është 3. Si që shihet, largësia më e vogël e numrit 137 është 3. Prandaj, 137 është më afër numrit 140 se sa numrit 130. Dhe rrumbullakimi i tij është 137 afërsisht 140. Ngjajshëm edhe me numrin e dytë. 132 më i madh se 130, më i vogël se 140. Ndryshimi 132 minus 130 është 2. Ndryshimi 140 dhe 132 është 8. Prandaj 132 afërsisht 130 është rrumbullaksim që duhet të bëhet në 10-ën më të afërt. Numrat e rrumbullakuar në 10-ën më të afërt e kanë shifrën e fundit 0. Rrumbullakonin në 10-ën e parë më të afërt numrin 165. Këtë numër kur e vendosim në drejtën numerike, mund shohim se largësia e këtij nga numrat 160 dhe 170 është e barabartë. Prandaj, mund të rrumbullakojmë 165 afërsisht 160 ose 165 afërsisht 170. Të dy rrumbullakimet janë korrekte, por në praktik merret rrumbullakimi nga sipër. Pra, zakonisht, numri rrumbullakohet në 10-ën më të lartë. Do të thotë 165 afërsisht 170. Shembull, rrumbullakonin në 100-ën e parë më të afërt numrat 263, 2230 dhe 34570. Për ta rrumbullakuar në 100-she, te numri vrejmë 10-shet. Te numri i parë, numri 10-sheve është 6. Me qenë se 6 është më shumë se 5, atëherë shkojmë në 100-shen më të lartë. 263 afërsisht 300.
2230. Afërsisht 2200. Do të se ka më pak se 5 vjetëshe. 34.570. Afërsisht 34.600. Sepse janë 7 vjetëshe që ndikojnë të rrisim numrin e qindësheve. Numrat e rrumbullakuar në qindëshen më të afërt i kanë dy shifrat e fundit 0. Duke vazhduar analogjin me shembujt e kaluar, përgjigjuni në këto pytje. Sa shifrat fundit i ka 0 numri i rrumbullakuar në mishën më të afërt? Sa shifrat fundit i ka 0 numri i rrumbullakuar në 10 mishën më të afërt? Pra, numri rrumbullakuar në mishën më të afërt i ka 3-0, besoj se jeni përgjigjur sakt. Kurse numri rrumbullakuar në 10 mishën më të afërt i ka 4-0. Shembull, cila shifër mund të shkruhet në vend vlerën yll në mënyrë që duke rrumbullakuar numrin 4-yll-2-9, në mishën më të afërt, merret numri 5000. Për të rrumbullakuar në mishën më të afërt, pra këtë numër nga 4000 e diçka, do të rrumbullakojmë në 5000. Shifrat që duhet të vendosen në vend të yllit, mund të jenë nga 5 e më tepër. Pra, në qoftë se vendosim shifrën 5 se ky numër, fitojmë numrin 4529, i cili rrumbullakohet në 5000. Pastaj, shifrën 6 kur e vendosim, fitojmë numrin 4629, i cili po ashtu rrumbullakohet në 5000. Shifra 7, kur vendoset vend të yllit, fitohet numri 4729, i cili rrumbullakohet në 5000. Shifra 8, kur vendoset vend të yllit, fitohet numri 4829, i cili rrumbullakohet në 5000. Dhe shifra 9, kur vendoset vend të yllit, fitohet numri 4929, i cili rrumbullakohet në 5000. Detyra për punë të pavarur, mund të ushtroni nga libri Matematika 6, faqe 15, unë ju sugjeroj detyrat 2, 5, 6 dhe 7. Ju falëndroj për vëmendjen, shihemi në orët tjera.